Jo, 8. Po iku kë apo? Jo, e fillon e para. Unë jam 6. Unë jam 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okej. Mbani numrin, mban numrin tuaj. Kush ndaj ke spis? Pse 5? Po sa? 3. Pse 3 mo? Po sa? 8. Po sa? Po i mos lo sfare për ta prishur. Po kishte edhe një ishe një. 7. Kam i kungulleshkë ndaj ty pjesë. Pse 2? Po sa? 3. Po pse 3 mo? Po sa? 2. Pse 2? Po sa? 5. Pse 5? Po sa? 2. Pse 2? Po sa? 3. Pse 3? Po sa? 6. Pse 6? Po sa? 2. Pse 2? Po sa? 3. Pse 3? Po sa? 1. Pse 1? Po sa? 4. Pse 4? Pse? 6. Pse 6? Po sa? 4. Pse 4? Po sa? 6. Pse 6? Po sa? 5. Pse 5? Po sa? 6. Pse 6? Po sa? 7. Pse 7? Pse 7? Jo, mos i numërojë në radhë, ndër kështu si janë. Ja. Okej. Bravo, bravo. 1 2 3. Ne bëni çik shpejt atë, se luani shumë. 1 2 3. Ai luan shumë më vështirë, do ta luaj çik më shpejt. Je 6 ti. Jam 6 ta. 2 3. Ja, po zotë më shosh. Ti ke apo gazi? Po pra. Harron që ka i 6 ta. Harron që ka i 6 ta, thon 6. Edhe 6. Të ruajmë atë që kishim. Ajo është e bukur, prandaj. Ti ishe 6. Po 6 ta i. 7 ta siç e kishim. Po. Pa 6 ta në. Jo, nuk deshe përmendet ti, është puna jote. U, a e ti. Po unë do. Ha. A, kam i kungulleshkë, daj 2 pjesë. Pse 2? Sa? 5. Pse 5? Po sa? 1. Pse 1? Po sa? 3. Pse 3? Po... Igu e... E jo, ishte dhe pa jo, që ti nuk e le aqë që vonë. Pse qëllash? Dhe të thuj, kur thash po sa, ndo thuj e numër. Po e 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 Kam një kungullesh e ndaj në 4 pjesë. A shumë po shpejt. Po sa? Duhe shpejt. Si për ngo. Po pra, u dojq. U dojq, u dojq. Jo, jo, jo. Po i dajtë dhe jo. Kam jo, jo. Kam një kungullesh e ndaj në 2 pjesë. U dojtë prap. Igu. A, një sekundë, përse ju se e njësë lojnë këshu bëfë. Kam i kumullesh e ndaj në 4 pjesë. Pse 4? Po sa? 3. Pse 3? Po sa? 4. Po pse 3? Se të qepi. 1, 2, 3. Jo, njësoj është numri, pa në shua. A, ty është e bugra. Po, që numri e ti hajtë, fjo? Sa gjo? Sa gjo? Po, pa e këtë 4, po pse 3? A, jepi ati, jepi ati, thuj ti. Ajde, kam i kungulleshë ndaj 7 pjesë. Që 7? Po sa? 2. Pse 2? Iku ati. Po, zgjom një ati, iku. Kam i kungulleshë ndaj 5 pjesë. Pse 5? Po sa? 2. Pse 2? Ikë të 2. Ikë të 2. A i që ka bojë? Jo, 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 se ka pse 2, dhe. Dysh me 5. Edhe 7. Kam i kungulleshë ndaj 1 pjesë. Jo, jo, jemi të 2 për ty. Kovaj, është vetëm 5-2, do përmendet 5-2. 5-2, 5-2. Kam i kungulleshë ndaj 5 pjesë. Pse 5? Po sa? 2. Pse 2? Po sa? 5. Pse 5? Po sa? 2. Pse 2? Po sa? 5. Pse 5? Po sa? 2. Pse 2? Po sa? 5. Pse 5? Po sa? 2. Pse 2? Po sa? Ike. Ooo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 o